أستغفر الله. Rëmzijet për vete dhe për ju që ta kujtojnë veten edhe ju me ajetin e fundit që Allahu Gjelle Gjelalu ja zbriti pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Atë ajet o ju robërt Allahut me të cilin më Gjibrili alaihi salatu wasallam nuk do të zbret në tokë. Aja ajet o ju robërt Allahut në përmjet të së cilit Allahu Gjelle wa ala e shkëputi lidhje midis tokës edhe qillit, dhe Gjibrili alaihi salatu wasallam nuk do të zbret në tokë me shpallje. O ju robër të Allahut, bëhet fjalë për një ajet për ajeteve të Allahut, për të cilin ajet që ajti Safia halla e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, atë ditë kur Ebu Bekri dhe Umeri radiallahu anhu e pan duke i qaj dhe i than, oj Safia, ammet e Rasulillah, halla e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se jetë duke i qaj, thë wallahi nuk qaj, për vdekin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, mirë po qaj se me vdekin e ati Rasulullah, u shkëput lidhja midis qillit edhe tokës, dhe Gjibrili alaihi salatu wasallam, ma nuk zbret në tokë me shpallje. Aja jetu ju robër të Allahut është ajeti 180 në surën Bekare, ku Allahu subhanahu wa ta'ala thot: wattaqu yawman turja'un fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun. Keni frikë atë ditë, keni frikë o ju vëllezër atë ditë kur do të ktheheni tek Allahu te bareke wa ta'ala. Kjo është ajeti fundit ku Allahu xhalla wa ala ju thot robërve të tij: keni frikë ditë kur do dilni para Allahut azza wa jalla, dhe në atë ditë të madhe çdo njeri do të shpërblehet për atë që e ka punu, dhe askujt Allahu nuk do t'i bën padrejtësi. Po ju robër të Allahut, do dalim një ditë para të madhit Allah te bareke wa ta'ala, dhe do të vendoset para çdo njeri prej nesh libri veprave që kemi punu në këtë dunjam. Allahu xhalla wa ala do t'i thotë çdo njeri prej nesh: iqra kitabek kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba, lexoje librin tënd. Mjafton që ti të jesh sot llogaritari vetes tënde. Kur çka të gjen robi i shkret, unë edhe ju të gjithë, në atë libër o ju vëllezër, çdo vepër që kemi punuar në këtë dunja do ta gjejmë të regjistruar në atë. Allahu thot në ajetin tjetër: ya waylatana ma li hadha al-kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha wa wajadu ma amilu hadira. Do thot njeriu: ah i mjeri unë, çka është halli këti libri i cili nuk e ka lënë asnjë vepër të madhe dhe asnjë vepër të vogël, vetëm se e ka regjistru në të. Wa wajadu ma amilu hadira, dhe çdo njeri do ta gjen atë që e ka punu prezente para vetes së tij të regjistruar. Po ju robër të Allahut, ne i ka regjistru Allahu i madh xhelle xhelalu atë namaz që ne dëgjuam Allahu ekber, Allahu ekber, edhe ne tham hoxha e bon punën e ti, e regjistron Rabbul Alemini subhane. Do ta regjistron Allahu xhelle xhelalu në librin e veprave të tua atë pasuri halal që e fitove. Mirë bë që e fuk një natët e dasmave duke o bë krenar dhe duke më burë para njerëze, para kujtë mburësh me mallin e Allahu te bareke wa taala. O ju robër të Allahut, e ka regjistru Allahu azze o gjel atë mujtë të Ramazanit që shkoj edhe dë njëri për nesh nuk e agjeroj, do të gjejmë para Allahu te bareke wa taala. Keni frikë ditën kur do të ktheheni tek Allahu azze o gjel. A thu valë që shka në atë ditë o ju robër të Allahut? Në atë ditë edhe foshnja i cili vdiq para se të arrije moshën madhore do të kapet për nanën e ti apo për nanën e saj dhe do t'i thot: ummah, ummah, oj nan, oj nan, dikmom. Nana do t'i thot: sot më mjafton vetja ime. Ademi alayhi salam, njeriu i parë në tokë, do thot: nefsi, nefsi, vetja ime, vetja ime. Nuhi alayhi salam, pejgamberi i parë në tokë, do thot: vetja ime, vetja ime. Ibrahimi miku i Allahut do thot: veç për veten sot mendoj. Musa ai i cili i foli Allahu azza wa jalla do ta thot të njëjtën fjalë: fela ilaha illallah, o ti robi Allahu. Na dit mahsheri ku do të ringjallet prej Ademit alayhi salatu wassalam dhe deri tek i fundit, dhe për një moment Allahu azza wa jalla do të thërret dhe do të thot: ya fulan ibn fulan, ista'idh lil wuquf bayna yaday ar-rahman.
o filan i biri filanit, bohu gati se do dalish para Allahut azze o gjell. Ta la ilaha illallah, me qfar shikimi do t'i dalim Allahut, i cili shikim nuk undal natën edhe ditën duke pa haram. Me qfar digjimi do t'i dalim Allahut, me atë digjim që natën edhe ditën digjon të haram. Me qfar dore do t'i dalim Allahut azze o gjell, që kjo dorë nuk undal duke pa haram dhe mëkate. O ju robër të Allahut, do t'dalim para ti Zotit të madh. Në të djathtën tënde nuk do të shohësh vetëm atë që ke punu. Në të majtën tënde nuk do të shohësh vetëm atë që ke punu. Dhe para vetes do të shohësh zjarin e gjehenemit. Fettequn nara ibadallahi walau bishiqqi tamrah. Rujuni pe zjarit të gjehenemit, o ju robër të Allahut, qoftë edhe me një gjysmë hurme, apo si të themi ne sot, qoftë edhe me një denar që e fugish në kacën e xhamis për Allahun azza wa jall. Po ju robër të Allahut, Allahu subhanahu wa ta'ala e përshkru një skenë madhështore të asaj dite, ku thot, jo me je firru l-mërë u min akhi, atë dit do të ikën njëri u prej vëllaj të ti, wa ummihi wa ebih, dhe prej nanës, la ilaha illallah, si be njëri u ikën prej nanës, edhe prej nanës edhe prej babës të ti, edhe prej gruas edhe fëmis të ti, li kulli mri imin hum jo me idhen shënu ju gni, gjdo njeri ju na atë dit të madhe do t'i mjafton ajo që e ka punu. O ju robër të Allahu, dënjaja shkon shumë shpejt, e ahireti është duke ardhe dhe më shpejt. Ato thot Allahu e shohin largë, por ne e shohim ato shumë afër. Andaj o ju robër të Allahu, ashtu si që përgaditemi se ku ta kalojmë gushtin, le të mendon gjdo njeri për ne se ku ta kalojmë atë ersir të vari që të qëndrojmë dhe në ditën e mahsherit. Ebu Hurejra radiallahu anhu, para se të vdes filloj të qanë dhe pas ta e recitoj një vjerë shuguta, se fri beidun o zadilen ju belligani, udhtimi im do tjetë shumë i gjatë, kur se furnizimin e kum pak, shumë pak namazë dhe shumë pak ibadet i bëjmë Allahu subhane. E lusë Allahu njëllë u ala, që kja jetë madhështor të cinë e lezuam në fillimin e kse khutve e të parë, tjetë për kujtim për mua dhe për ju, ju robër të Allahu, që të përgaditemi, ashtu si shpërgaditemi për çështjet e dunjas, edhe për takimin me të bukurin Allah te bareke ve teala.